Kronikë nga Elisa, ndërkohë që ne tani do të kalojmë vetëm pas pak me mysafirin e radhës, por do të jetë në lidhje të drejtë për drejtë në Skype, sepse ajo nuk ndodhet këtu, është në Gjermani. Këto vitet e fundit të shpar një, nuk do e thoja trend, po një fenomen, le themi, që shumë njërës nga këtu shkojnë në vendet evropiane dhe kryesisht në Gjermani për infirmeri. Kush ja ka dalë, kush nuk ja ka dalë është këthyrë sërish në vend, por shumica prej njerëzve kanë gjetur, le themi, atë reatin që e kanë kërkuar dhe sidomos në këtë drejtim. Një prej tyre, një do ta kemi tani për na treguar pak eksperiencën e saj, se si ka arritur ajo të shkoj atje, si është puna, le themi ato vëshirësit e para që ka patur, e shumë gjërat të tjera. Kemi kënaqësi ta kemi në Skype, Floralba Shyti, infermjere. Mirëmëngjes, Floralba. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjesin. Është kënaqësi të të kemi këtu edhe pse me Skype. Faleminderit, për mua është kënaqësi gjithashtu. Si jeni fillimisht? Shumë mirë, sot faktikisht e kam patur ditë pushimi, por më kanë njoftuar para disa ditësh që do të vija në turnin e natës sot. Kështu që para ditës është pushim. Zakonisht kur mirë dhe ne me emision sot, si ju nis dita, dhe më thënë kur ju nis dita me punën, se sot e ke pushim e ke pak më relax, apo ja? Pa tjetër, sot është nis pak më qetë, zakonisht ne si infermier punojme me 3 turne këtu në Gjermani, edhe nëse imi turnë të parë, pa tjetër që do në kremi shpejt, është në varësi se faktikisht qyteti i Berlinit është shumë i madh, edhe normalisht mamë duhet të ngrim shumë herët, por që kjo nuk më bën asnjë lloj problemi. Faktikisht jeta këtu në Gjermani më ka mësuar një sistem tjetër, le të themi, gjë që në Shqipëri ishte pak më ndryshe, por që jam shumë e lumtur që jam këtu. Ne e thamë se në fakt është bërë një lloj fenomeni, po që në anën tjetër edhe Gjermania ka qenë një shtet që ka ofruar shumë hapsirë për infermjerët edhe mjekët qovë nga Kosova, qovë nga Shqipëria, që të bëhen pjesë e mjekësisë së Gjermanisë. E njëtë është edhe historia juaj, apo ju? Ju tashmë veproni atje dhe kryeni profesionin e infermjerës. Pa tjetër, unë faktikisht kam 3 vite që kam ardhur në Gjermani, nuk kam punuar në Shqipëri, nuk kam, sa kam mbaruar fakultetin, kam mbaruar 5 vite, pastaj në përmjet një kompanije, në Shqipëri kam bërë 2 vite gati përgatitje, gjuhën edhe përgatitjen për të njohur dhe diplomën këtu në Gjermani. Dhe pastaj kompania gjermano-shqiptare na ka mbështetur relativisht në Gjermani, integrimin ton, punësimin, kontratat, dhe sinqerisht unë nuk kam patur, unë personalisht dhe shumë kolegë të mi që kemi ardhur me këtë kompaninë, nuk kemi patur asnjë lloj vështirësie. Ja kemi dalë, unë jam vërtet shumë e lumtur këtu. Pra, ju nuk e keni pasur një lloj vështirësie, derisa të shkoni atje, kjo pjesa për të rregulluar, për të sistemuar, sepse një pjesë e madhe e njerëzve e kanë edhe këtë gjë. Por pse vendose ti të shkosh atje në Gjermani? Të jemi sinqert, një nga arsyet, kemi dhe të realist, është patjetër pagesa, që është një motivacion shumë i madh në çdo lloj fushe. Aq më tepër dhe në profesionin ton, në komplet shëndetësia që është një profesion shumë i vështirë dhe është një përgjegjësi shumë e madhe, pa tjetër që është dhe një motivacion. Por gjithashtu janë dhe shumë element të tjerë që kur kam qenë, do më thënë në Shqipëri, mendoja vetëm do më thënë një pagesë mirë e tjerë e tjerë. Ndërsa kur kam ardhur këtu, kam kuptuar që për posë kësaj janë dhe shumë element të tjerë të cilët ndikojnë ose më kanë rritur mua cilësinë e jetës, le të themi. Ja kushtet e punës, të cilat këtu relativisht nuk mungojnë, janë shumë të larta në krahasim me vendet si Shqipëria, Kosova apo vendet e Ballkanit. Është gjithashtu mentaliteti më i hapur, liria që kemë shumë këtu, janë shumë komponente të jetës të cilat ndikojnë. Edhe unë kam parë këtë si një mundësi shumë të mirë këtu në Gjermani. Floralda, ju rastisht në fakt të kemi pikërisht ty këtu, sepse ju keni vendosur që edhe këtë eksperiencë tuaj e prej 3 vitesh, ta ndani edhe me të tjere, duke i keni bërë dhe disa evente, disa takime kështu virtuale, me shumë njerës që janë të interesuar, apo jo, për ti, për të qenë me të informuar rreth eksperiencës tënde, edhe pse jo të kërkojnë ndihmë edhe nga jo. I keni pas disa të tilla deri me tani, apo jo?
Pa tjetër nuk kanë qenë në format të tila, dhe më thënë, televizive, por neve infermire të kemi bështetur njëri tjetërin, midis kolegësh, sepse, si që thash, ne vim me një kompani të cilit paka shumë njemi me njëri tjetërin, dhe unë që kam marrë pak më pare aset të tjerët, për shumë, më kanë kërkuar të tjerë ndim, ose të tjerët që kanë qenë për pare me je, u kam kërkuar unë atyre ndim, qofte edhe me integrimin këtu në shoqëri, sepse ne vim në një vënd që nuk është kaq e zhvilluar sa Gjermania. Normalisht kemi patur ato nevojat fillestare, ku ndodhen disa gjëra minimale, gjyshe në atë kohë në duke shumë të mëdhaja, por... Tash me ja ke marrë dorën edhe ti, si ka qenë pritja nga stafi atje, nga ato që janë të vendit? Faktikisht, kemi patur dy pritje, një nga kompania që nga ka marrë dhe nga ka dorëzuar tek puna, sepse ata kanë qenë ndërmjetësuesit tanë këtu në Gjermani, pasaj pritja tjetër ka qenë nga vetë puna, edhe në fillimet tona ata nga kanë ndihmuar dhe me banesa, nga kanë gjetur, si pas statusit që kishte, kush ishte vetëm do mërë dhe një banesë më vogël, ose kush kishte perspektivë familjare do kishte një banesë më të madhe, ose fillimi pak më ndryshe, por vazhdimisht kemi patur mbështetje. Në lidhje me punën, kjo ishte përse përket, do më thëmë, asaj hapit kryesor, edhe burokracive në ka shoqëruar në për zyrat të ndryshën në bashkia që kemi për regjistrimet, sepse ka shumë gjëre që neve në Shqipëri nuk i kemi dhe normalisht këtu ishim të detyruar që ti mësonim dhe ata ne kanë treguar se ne nuk i kemi ditur. Ndërsa pjesa tjetër përsej për këtë punës ka një tjetër ecuri që në Shqipëri nuk funksionon kaq mirë sa këtu le të themi, duke qenë se është barierë kryesore është gjua, është pak e vështirë le të themi, por çdo kohën e saj, megjithatë shumë shqiptare kanë kapur goxha mirë gjuhën. Por përveç kolegëve gjerman, po besoj që tashmë keni edhe kolegë shqiptarë cilët janë bashku edhe janë drejtu drejt Gjermanisë njëjtë si kur jo. Edhe nga jo që tatë më parë, duket se bashkëpunimi me gjithë juve është shumë i mirë, apo jo? Është shumë i mirë, po. Ndërko, a ka patur të tila si, le themi, për them thojza paragjykime apo të mendime të tipit, po pse vinë këto këtu, po na zemë vendin e punës e tjera, apo nuk ka patur kështu? Tani, unë mund të kemë dëgjuar këtë në tre vite vetëm një herë, t'jeme sinqerë. Dhe kjo ka qenë në një moment agjitimit të kolegëve, se ndoshta edhe neve faktikisht ka qenë dhe gjua jonë që kemi dashur të flasim më shumë, por nuk kemi mundur të themi atë që duam dhe normalisht njerëz jemi lodhja, ato vështirësitë e punës, edhe ka ndodhur. Jo direkt kundrejt me, por ka ndodhur kundrejt, do më thënë, përgjithsisht emigrantëve, le të themi. Por që, thash, në tre vite një herë kam dëgjuar, nësa pjesa tjetër ka ecur shumë mirë. Unë, sinqerisht, jam shumë e kënaqur, shumë e lumtur që jam këtu në Berlin. Unë punoj në një spital shtetëror këtu, Charité, besoj se goxha i njohur si spital. Kemi patur edhe pjesën e pandemisë që kemi mbështetur shumë në këtë pjesë, edhe gjërat kanë funksionuar vërtet shumë mirë. Edhe në një kohë që ishte pandemia që ishim të pa përgatitur si staf, le të themi, prapë organizimi punës, mbështetja me njëri tjetrin, pra një organizimi mirë brenda timit, ka funksionuar. Ndërkohë, si është jeta atje jashtë punës, si duket ty, je përshtatur besë me gjitha vendet, ndoshta ke kohë për dalur, për qetitur, për të parë vendin? Pa tjetër që ke kohë, këtu është sistemi 5 ditë në javë ke punë, këto varjerë me tonë, mund të kesh fundjavën pushim, mund të kesh punë, por gjithës e si 2 ditë janë pushim. Ke kohë për qëtitur, ke kohë për të bërë edhe jashtë punës organizimet të tjera, kush mund ndjeki hobet të cilat ka, sportet të ndryshme, në më dhenë Berlini ose Gjermania ti ofron këto lojë mundësirës, sepse është një jeta vetë ndërtuar e tilë këto, të le hapsira dhe për këto. Mirë Florarda, për fund, edhe nesër, nëse s'ka boj, do t'a keni një takim të tilë në Google, apo jo, një takim tjetër me kolegët të juj. Pa tjetër, kjo bëhet me Shoqatën e Infermierëve të Shqipërisë, nesër një takim në orën 15, edhe do t'jetë pak me gjatë, do flasim në formë bashkëpisedimi me kolegët të tjerë të cilë duan informacione, kjo është më shumë edhe për të mbështetur njëri tjetrin. Po bëj edhe unë i pyetjet fundit në fakt, a do ktheheshe në Shqipëri, apo do vazhdosh jetën atje? Është një pyetje që pata me nduar. Ta kam bërë besë një 100 persona, po...
Është një pyetje që edhe unë vetes time ja bëj këtë çdo ditë, sepse më mungon shumë vendim, më mungon klima, më mungon familja, të afërmit. Ajo jeta që është pak më sociale në Shqipëri, patjetër që më mungon, por për momentin nuk e mendoj të kthehem. Edhe them që nëse disa gjëra do të ndryshojnë dhe do të përmirësojnë në Shqipëri, patjetër që do kthehem. Por për momentin nuk e mendoj. Do vazhdosh të qëndrosh atje dhe ne urojmë të kesh një qëndrim sa më të mirë, punë të mbarë normalisht, edhe që ti t'jesh e kënaqur në fund ditës. Faleminderit shumë që u bët pjesë e alarmit sot. Mirupafshim. Ju uroj ditë të mbarë, mirupafshim. Faleminderit. Gjithashtu. E pas kësaj interviste përmes Skype, ne do të vazhdojmë me një hapësirë publike.